Pas një shpërthimi të fuqishëm, kjo është ajo që ka mbeti nga pallati 7-katësh në rrugën e Elbasanit. Inspektoriati urbanistik kombëtar tentoi disa herë ta rrëzonte atë dhe më në fund arriti sikur ai të mos kishte qenë kurrë më parë. Prishja e objektit ishte njoftuar nga Inspektoriati Urbanistik që një ditë më parë si një ndërtesë pa leje. Tentativa e parë për shpërthimin e komanduar nisi në orën 15 për të vijuar edhe me dy prova të tjera, të cilat rezultuan të pasuksesshme. Për zhvillimin e këtij operacioni policia mbajti të bllokuar prej 3 orësh aksin rrugor që do të çon në rrugën e Elbasanit. Për këtë shpërthim u hapën 180 gropa, duke vendosur në çdo kat eksploziv. I nuk e blokoi tërësisht ndërtesën 7-katëshe, një objekt me 2 kate nën tokë dhe 5 mbi tokë, si të palishme. Specialistët ndërtimor hodhën poshtë pretendimet e pronarëve se objekti është në proces legalizimi, pasi kërkesa për certifikat pronësie nuk ishte pranuar për shkak se trualli ishte zaptuar në vitin 1996. Shembja e kësaj ndërtese me tritolë është e dyta në kryeqytet dhe e katërta në të gjithë vendin. Në 20 orë u shem në përmjet shpërthimit një ndërtes 4-katëshe pa leje pranë Fakultetit Ekonomik. Shpërthimi shkatroi në mënyrë të pjesshme ndërtesën, ndërkoj që shembja përfundimtare u bë me makineri të rënda. Një javë më vonë në përmjet shpërthimit me eksploziv, u shembur një ndërtes 7-katëshe pa leje në Vlorë, në zonën e Skelës. Këtë herë shpërthimi e shëmbi totalisht ndërtesën. Ndërsa një tjetër shpërthim shembi pjesërisht kompleksin jon sërish në Vlorë. Shqetësimi i qytetarëve për ndërtimet pa leje u duk qartë edhe tek faqja stoprënimit.com, në të cilën numri denoncimeve deri më tani ka shkuar në 1024, por fluksi denoncimeve tashmë është më i ulët se në fillim.